Agjërimi dhe namazi janë dy obligime shumë të lidhura me vetë. Dhe ato e ndihmojnë njëra tjetrën. E ndihmojnë se ti para mendoj kështu. Ndoshta pak zgjatet kjo përditë, por shumë rëndësi, se shumë po pyetemi këtë drejtim aftë. Edhe po ka raste shumë të që ne agjërojmë por nuk falim. Unë po të më thonë se përgjigja në këtë pyetje të nderuar është qëndron në mesin, larg dy ekstremizmave. Një ekstremizm cilë është? Një ekstremizm që thotë, o, vendgjina, sa gale dhe mos më falë. Kjo është ekstremizm. Nuk bënë më mbërsejnë këtë apë. Qysh nuk ka gale mos më falë? Por, unë mendoj se është edhe një ekstremizm tjetër në qofë se themi se në qofë se nuk falë 5 vakte, badihava e ki më ngjinu. Edhe këtë badihava, unë e për vete nuk më e pranun nga se, do thotë, është shumë eron me e thonë apë. Andaj, e, ku është pra hoqë, as kjo, cilë është? Mesatari është kjo apë. Unë e për të me i thonë ati që nuk i falë 5 vakte, apë. Pse pa agjera? Po, për me pështu, nesre, po. Te ka Allahu gjellë leora, si kurse tash, unë e po du me shpëtu nga zori gjëhnimit, edhe unë e po du që të hinë gjennet, në regull, shumë bukur, qëllim, shumë fisnik. Dhe këtë përshpeson me e arrit, për mes shkafit, me e arrit për mes adhurimeve, si kurse është agjerimi. Si kurse është agjerimi. Agjerimi është një shkallë, që ti po ngjitesh në ta, me hypë drejt gjenetit të më. Por në qofë sa agjerimi po të hypë nalt, ndëso namazit ta kanë gjitë përkojme për të me qitë poshtë, a mund shme shku nalt? Po, namazit është ma i forë sa agjerimi. Namazit është ma i forë sa agjerimi, nga së është obligim ma i madhë. Ti po të më ngritë ma agjerim. Ma agjerim po të më ngritë. Ndërsa një fuqi tjetër e fortë s'po të lenë, se të ka lidhë për tokje. Para mendat të që shkon kë nalt. Nuk jetë pashku nalt krejtë, se nalt shkon pak, por dhe ju ku duhet me shku apëtë. Andaj, lehtësia e agjërimit duke ia ndihmuar me namazin. Edhe mendo veç, unë po them se problemi jon sikurse kom se kanë raste të tjera. Problemi jon është se na nuk i kushtojmë rëndësi meditimit. Jeta dinamike, njëri s'ka vakt, ngatje, ngatje, vrapatje, unë mendon këta, shkoj muj, shkoj viti, subhanallahu. Ulë dhe mediton. Që të dorën nga se feja islam është fe meditimit. Meditar dhe soj se qka i bjen 5 herë në ditje me cilë kryusi i gjithësis e 5 herë mi thonë ju. Paramendoj për shemë, për qka të dush më bëhet paramendoj Allah. Babën tënë paramendoj, nonën, shefin që i kim punë, apo? Paramendoj, ti pëtën me morë rrugë, në punë, apo? Edhe ai po thot bënë këto se bëjnë këto valla. Smoj se çështë barku më dha më. Dhe. E këto pse s'e bën? Unë këto smoj se lodhna, krahtë më. Unë ai se bën. Sa i vjen a faç ti njëri me met në punë? Pas 24 orë fluturon valla. 5 herë sot vetë sot po të lipim krypun, po krypun. Ndërsa para mendo prej kuon kur ta ka bë Allah obligim namazin. I ke pas 15 vjet. Çfarë do ka bë obligim namazin? Në qovë se sot i ke bo 30, po thëmë kështë kushtimisht, apo? Edhe së pëfadësh. Mërë një kalkulator se me klapë së problem. Një kalkulator të shpije, edhe thuj, që 15 vjetë bujnë që i ka që ditë. 15, herë 365, sa bujnë? Lëgaritës, të është shpejt, kjo në që ka shpejt zdime bujnë sa bujnë. Po bënë shumë. Bënë për shambull 3.000 herë. Bënë ma shumë, po bënë për 3.000 herë. Apo? Thushit, 3.000 herë dhe që ta është i Allah më ka thonë, o robi jam, që të më kryt në tokë, unë e po i thëmë jo, ku po të me shku? Logarete, që sare po të thirë, po thushë zdu, me mira herë, edhe kush? Zotë i gjithësisë. Prandaj, unë e po thëmë, para se të mendojmë sa bot ka bul, veç në gjinimi, po i shëlla bot ka bul, sa gjinimi është në veti, namazë është në veti, mi po s'po du, kështu na më mësu me folë. Kasi nuk është kjo pozitivit për neve. Na duhet me këqyrë, ka dalë e vla. Unë e s'pë falë, që kjo e realitet. Ndodhë kjo. Unë e përvali vë gjumon, i loqë qëto qëto vakte. Mirë. Hiq pa i në të detalet e tjera. Për shemull ato kërcnimet, kush s'falet e denimin e madhe që ka përmenë Allah, pejgamberi e zëmë, s'pë thamë, mos i në të fare. Hiq pa i ati apëtën. Veq me lapë stonin, ti. Wallahi apëtën e shesë sa është i përshëshëm Allah gjelë gjelë aftë. Po kush, a cili prind të kishë duru dhe që ta është 3.000 herë mi thonë apëtën. 5 herë ndi minimum mi thonë zdu, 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 zdu.
Andaj ka thonë një pediatore të hershëm, ka thonë, vallaj, me më dhonë zgjidhja ditë në gjykimit, a me më gjyku nona jam, a zote kisha me zgjidhë zotin, se ma më shirë shumë është aftë. Me më thonë, kush bëtën me gjyku? A bëtën nona me gjyku, a bëtën zote me gjyku? Ka thonë, ja, jo nona, se me ditë nona jam që akamu ne, në qënë fund gjehnemit aftë. Po, zote, me më shirë në vetë. Andaj, kjo afa që Allah të ka abdeli me tani, po të furnizone, po të rune, po kujdes për ti, po t'jap shëndet me gjithë refuzime që po vinë pionës tonë. A nuk duhet ndonjëherë me na turprua dhe me thonë që të rikur më. Ti thamë më mjaft të refuzimi dhe këtë rebelimi dhe të nështrojmë Allah gjallë levala. Hajde të bëjmë një levizje, një levizje populore, po thamë kështu të hapëtan. Të bëjmë një levizje që klubin e atyre që në gjinon e sfalen të apakojmë. Që të bëjmë një klub tjetër të madhë tri, këto është klub jetëri që edhe falen në gjinon e pëtan. Duke zbe dhe zbrazë këtë të mushim këtë jetë, nga së është e mundshme. Pra e duhet që të punëm këtë dretim. Jo të kërkojmë lehtësime, dhe të kërkojmë amnestime, dhe të kërkojmë përgdhelje. Po bëjke, s'ka gale, heq, veç t'i nxina se s'prish pun, kur mos më falë. Ja, kjo është e rrezikshme. Dhe kush të shtu të vallaj nuk të dhëtë mirë në përën. Na pëse po këshilojmë dhe po këmgullim ka shti për namaz, është për shkak të asaj që e dim realisht rëndësin e kësaj vepre dhe e dim realisht rrezikun e braktisit së kësaj vepre. Prandaj, në qovë se diri tash fështir ka e zitu njëri mi fillu më falë, po nuk e ki valoj kur ma kalaj mi anis më falë se sënë Ramazanëm. Shetan të në prangosën, barku, si ka me të më të buka, tanat gjithë ta të shpindrin, adhrimit Allah Gjellewala. Shëtëzej mëseje vetën të në qëtashti. Tani, beqesha që i ke fillu më falë, apë. Mas 4-5 muje mu, ku ti bjen me nefë, se që i sëtash më falë, ka përqyje vakë më strimu. Së në këthen më mrapa, se ti veç ke hinë këto binarë, jetë duke shku për para, apë. Prandaj, takzojmë edhe në këtër tim Allah Gjellewala, që në qofë se nuk kemi falë, apo në qofë se kemi ngecin namaz, takzojmë Zotë në madhnuar, se na kemi ndryshuar o Zotë, pe i sëtë në 5 vakte i falim, le të shkojnë raportet për ditëshme të këzotë i gjithësis, për mu e për ty, se na i kena falë 5 vakte sot apëtën. Nga se ditë për ditë, thëtë pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, të kjo, ndryshohen në gjitha namaz të sabat dhe namaz të ikindis me lajke, vinë tokë me lajke, të autorizuara, të dërguara special nga në Allah Gjellë Gjellalu që të raportojnë. Para më nëtë ashti, për shembul, filonin e gjithë më Allah të u falë, në vakë të ikindis, e filonin e gjithë më Zotë të lujtë, që shtot ose të bokshët, që fa raportin këtu, kërë ne këzëm këtu raportet e ka Allah Gjellë Gjellalu? Ti e zgjith dosin tënde, ti e zgjith librin tënë që ki me lezu nese para Allah Gjellewala, le tjetë një liber që i gëzoash dhe i gatë që me lezu kudo qofë nuk tërprosh kur për ati lezimin. E pa dushim se një lezim të këtil ta mundëson falje e namazit Allah Gjellewala në uzovë të gjithve, që ti me nga ta që i falin 5 vaktet, jo sa baja kësham, as i këndi e drekjo jo, as një se lojmë heq, të gjitha i falin 5, nga si janë të mundshme, me konë që është garkes, po ka lezime. Po është e mundshme, prandaj duhet që të zbatohet në përpikë.